Mirëmbrëma gjithve të nderuar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve në televizionin e Prizrenit. Nesër fillon rehabilitimi rrugës Ismet Jashari-Kumanova. Drejtori Lama jep detajet e projektit. U mbaj debati rëndësia e përfshirjes së historisë dhe kulturës së komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptiano-Kosovë. Nëna raporton në polici se është sulmuar fizikisht nga djali i saj. Shkolla e mesme e lartë e mjekësisë Anadrinia Met në Prizren është institucion arsimor jo publik i cili organizon mësimin në nivelin e 3 të arsimit të mesëm profesional, duke u bazuar në plan programet e Kosovës. Programet drejtimet Bashkëpunëtor profesional i infermieris, infermier. Bashkëpunimet, Spitali Rajonal i Prizrenit, QKMF Prizren, QKMF Mamush, SHMLM Viciana Met Vushtri. Anadrinia Met posedon kabinetet për pediatri, ginekologji, kirurgji e ortopedi. Puna praktike kryet në Spitalin e Prizrenit, në QKMF e Prizrenit dhe QKMF e Mamushës. Diploma e Anadrinia Met është e parabart me ato të shkollave në BE, i akredituar nga autoriteti, kombëtar i kualifikimeve dhe i licencuar nga Ministria e Arsimit. Ne ofrojmë kurse të gjuhës gjermane, libratëve uniform falas. Regjistrimet kanë filluar, bëhu pjesë e shkollës mesme të lartë të mjekësisë, Anadrinia Met në Prizren. Nesër do të fillojnë punimet në rehabilitimin në rrugës Ismet Jashari-Kumanova në Prizren. Për detajet e këti projekti të ejtën, ka folur drejtori për shërbime publike Qel Lamaj. Drejtori Qel Lamaj ka njoftuar se ditën e premte do të fillojnë punimet në rehabilitimin në rrugës Ismet Jashari-Kumanova dhe se intervenimi po kryet pasi ajo rrugë është e dëmtuar dhe se punimet do të nisin nga udhkryqi i Spitalit të Përgjithshëm të Prizrenit deri tek qafa a kishës, ku do të bëhet gërryerja shtresës së dytë të asfaltit dhe riasfaltimi. Ai gjithashtu njofton se punimet do të ketë në rregullimin e trotuareve, por edhe rrugën drejt farmakosit që ndodhet në këtë zonë. Edhe projekti i cili do të fillojë nesër është rruga Ismet Jashari-Kumanova, e cila është një prej infrastrukturave rrugore mjaft e shkatruar, kështu që do të fillohet, siç e thatë edhe ju, prej rrethit të spitalit. Edhe do të vazhdoj deri te kisha katolike, apo qafa e kishe, si themi ne në Prizren. Përveç këtij projektit, që do të vazhdoj në atë pjesë, si projekt tjetër, do të vazhdoj edhe rruga që lidh me farmakosin e vjetër, edhe ajo është rrugë mjaft e dëmtuar. Në kadër të kësaj kemi edhe një kontratë tjetër për rregullimin e trotuareve, që me njëherë pas përfundimit të asfaltimit të këtyre rrugëve, do të filloj edhe kompania tjetër e cila do t'i rregulloj trotuaret në të gjitha ato akse rrugore ku është trotuaret janë të dëmtuara apo janë në një shkallë ku duhet të bëhet zëvendësimi i tyre me trotuare të reja. Drejtori Lamaj thot se duke e ditur faktin që ardhja bashkëdhetarëve për pushimin e vendlindjeve se ka filluar, për të ju shmangur të llovive në komunikacion që mund të ndodhin për shkak të punimeve në këtë rrugë, riasfaltimi pritet të kryhet në afat maksimal prej 10 ditëve, por jo më shumë se kaq. Ne mendojmë që këtë rrugë, unë kam bisedu dje me operatorin, edhe më ka premtu që kjo rrugë duhet të përfundojë brenda një afati 10 ditor, maksimum, edhe aja ju them maksimum, mund ndodhë që do të përfundojë edhe për 5-6 ditë. Jo, po, po, për ata kena pas një dinamik tjetër, edhe me këtë rast kam kërku që të fillojmë me këtë rrugë shumë shpejt që ata kanë premtu që 5-6 ditë, maksimumi është 10 ditor, cili do të përfundoj komplet riasfaltimi i asaj rrugë. Kështu që besoj që edhe bashkëdhetarët tonë që kanë fillu me ardhë, në fluksin më të madh do të ketë një infrastrukturë që ndryshme edhe në këtë aks rrugë. Drejtori Lamaj tha në fund se me që është rrugë e frekuentuar, kërkoj mirë kuptim dhe bashkëpunim nga banorët e kësaj pjesë të qytetit në mënyrë që punimet të realizohen si pas planit dinamik të parapar.
të ejtën OJQ Zëri i Romve, Ashkalinjeve dhe Egjiptianve në Dogukino ka organizuar debatin me temën rëndësia e përfshirjes e historisë dhe kulturës komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian në Kosovë. Pjesë e këtij debati ishin përfaqësues të organizatave të ndryshme të komuniteteve Rom, Ashkalin dhe Egjiptian si dhe të rinë. Pjesë e panelit të këtij debati ishin Iliriana Blakaj, Avdi Misini dhe Urma Menekshe. Antropologja Blakaj tha para të pranishmëve se dokumentimi i Holokaustit ndaj Romëve në Ballkan është një prej fushave shumë pak të kërkuara për arsye të ndryshme. Ndërsa shtoi se në bazë të përvojës së saj tashmë të krijuar për këtë çështje, rezultate më të mëdha mund të na japin hulumtimet e mikrohistorisë. Ajo që farë mund të konstatoj për momentin edhe pse ndosha nuk është mendim shumë i plotësuar profesionalisht, është që iniciativat e mikrohistorisë janë tepër të domosdoshme për marrjen edhe dokumentimin e praktikave, të eksperiencave, të ngjarjeve, të rëfimeve krejt këto. Do thot, jo veç në Kosovë dhe në Ballkan, po kudo në botë, është një lëvizje e cila çdo herë më shumë po e vë në dukje faktin që nëse ka makronarrativ dhe nëse ka iniciativa që vetëm në mënyrë si përfaqësore prekin temat të ndryshme, nuk ka me rezultu e sukseshme si iniciativ. Pra nevoja është që të krijon programe specifike të cilat kanë një shënjestër, kanë një fokus, një qëllim për marrjen e këtyre eksperiencave dhe rëfimeve. Të kemi të shohur që jo vetëm të komuniteti Rom, Ashkali dhe Gjiptas në këtë rast, po edhe të komuniteti shqiptarve, sidomos për temën e Holokaustit ka te për pak dhona. Gazetari Avdi Misini kërkoi më shumë angazhim, por edhe mbështetje institucionale për promovimin e vlerave kulturore, trashëgimisë shpirtërore dhe traditave të komuniteteve Rom, Ashkalin dhe Egjiptian, përfshir edhe libra shkollor, gjë që shumë pak po ndodh në Kosovë, theksoi ai. Komunitetet të cilët jetojnë së bashku me komunitetit shumic, të njihen më mirë mes njëri tjetrit. Kultura Rome është shumë e pasur. Mirë po, për fat të keq deri në vitet e 90-a nuk është shkruar për kulturën e Romëve, e në anën tjetër në praktik Romët gjithmonë kanë kontribuar edhe në muzikë, edhe në kulturë, në teatr, gjëra tjera. Mirë po, kohëve të fundit, fal angazhimit edhe të aktivistëve, shkrimtarve Rom, si dhe me zhvillimin e teknologjisë informative, po pasurohet literatura në gjuhën Rome së pari për kulturën dhe identitetin e Romve, dhe njëkohësisht edhe me avokimin e vetë organizatave të shoqërisë civile, të medjave Rome, po shpërndahet më shumë informata për vlerat kulturore, trashëgimia shpirtërore e komunitetit Rom, jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjerë. Aktivistja komunitetit Rom Urma Menekshe, e cila është mësimdhënës e lëndës fakultative të gjuhës Rome, foli për disa iniciativa që kanë të bëjnë pikërisht me çështjen e promovimit të historisë, gjuhës dhe kulturës së këtyre komuniteteve. Duke shikuar që nuk e kemi pasur shumë dokumentacione rreth historisë dhe kulturës Rome, me angazhimin e intelektualve Rom së bashku dhe me Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sportin, ne kena hapur edhe një bibliotekë në Rome në komunën e Prizrenit. Qëllimi im për me hapë qëtë bibliotekë ishte pikërisht kjo që përmes librave edhe komuniteti Rom, edhe jo Rom, ata do të lexojnë, do të hulumtojnë më shumë për një gjuhë, historinë dhe kulturën Rome dhe do të krijojnë një empatin dhe këti komunitetit. Kështu që kjo kam konë që na, përmes librave Rome, do t'i ishmangim ose do t'i anullojmë paragjykime, do t'i thymë murin e paragjykimeve të cilat e kemi ekzistus përmbi komunitetit Rome. Kjo ishte pikërisht piknisja ime që përmes librave na të tregojmë ma shumë, të promovojmë, të lancojmë ma shumë kulturën Rome, të lancojmë ma shumë historinë dhe traditën Rome, po ashtu edhe të bashkëpunojmë me Ministrinë e Arsimit që në libra shkollor të
të kemi tekstet për komunitetin Rom ose të tregojmë për historinë dhe kulturën Rome. Ndryshe këtë vit për herë të parë në Kosovë është hapur ekspozita e Holokaustit, ngjarje unike e cila synon të rrisë ndërgjegjësimin për gjenocidin që tronditi botën, ku ekzekutuan dhe masakruan qindra mijëra Rom, e cila është hapur pas Prishtinës edhe në hollin e qendrës Evropa në Prizren. E ndërsa policia në Prizren njofton se një nën ka raportuar së është sulmuar fizikisht nga djali i saj. Policia e Kosovës njofton se dje në Prizren një grua ka raportuar së është sulmuar fizikisht nga djali i saj. Sipas policisë, rasti ka ndodhur rreth orës 10:50 minuta. Tutje policia sqaron se viktima ka pranuar tretman mjekësor ndërsa rasti në procedurë hetimore. Të tjera informacione të ditës sot me juftojmë të ndiqni në blogun e vazhdim. Rama pas vizitës në Maqedoni të Veriut, sot do të jetë për vizitë edhe në Kosovë, ku do të takohet me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe krye parlamentarin Glau Konjufca. Rama ja përmbush kërkesën kurtit për takim i në shkruan 13 marveshje të përbashkëta. Në Kosovë, kur të shkoj, unë kam akoma shpresë se Albini nuk e ka haruar kanunin, që kur të vjen në shtëpi edhe hasmit i hapet dera dhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbaroj fjalën. U shpreh Rama gjatë një konference në Maqedoni të Veriut. Ndryshe në agjendën e publikuar nga Rama, takimi me Kurtin është lënë në pritje të konfirmimit. Ambasadori Gjerman Jörn Rode tha se ndërkombëtarët nuk mund të garantojnë gjëra duke ju referuar mundësisë së pjesëmarrjes së serbëve në zgjedhje, nëse ato mbahen në katër komunat veriore të Kosovës. Më lejoni ta them kështu, nuk jemi kompani sigurime që mund të garantojnë gjëra, por ajo që po përpiqemi dhe për të cilën po punojmë është që të gjitha palët të sillen në mënyrë të përgjegjshme dhe në mënyrë që të arrijnë aty. Na duhet tensionim dhe natyrisht nuk po jarsiotoj këto. Le të themi këta hapa nga Beogradi që ishin sigurisht kundër frymës. Bojkoti nuk është kur përgjigja, por fillimisht na duhet tensionim dhe ajo që tham është se na duhen mbështetas, jo politika të rrezikshme. Veprat simbolike nuk ndihmojnë në arritjen e një zgjidhje dhe të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian janë nga treqësh dhe deri tani nuk janë realizuar. Faji. Kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se amerikanët dhe evropianët nuk janë hidhruar Kurtit pse ky është i keq me ta, por sipas tij ata janë mërzitur me çastjen e kryeministrit i cili nuk i ka dhënë përparësi pjesës politike. Haradinaj tha se për të zgjidhur një problem kur një vend ka trazira, nuk mund të përdoret vetëm instrumenti i quajtur polici. Veriu nuk ka pse të jetë i pushtuar sepse është pjesë e Kosovës, ata janë qytetarë të Kosovës. Në çdo sistem politik shoqëror kur ka pasur rajone të trazuara, është investuar në përfaqësues të atij rajoni e atij populli dhe janë kthyer në palë. Është investuar në përfaqësues, në njerëz me autoritet, në njerëz me peshë, në njerëz me fjalë. Është investuar në popull tek të varfrit, të ata tjerët që kanë probleme jetësore, që s'kan vend të pune, që s'kan mundësi me i shkollu fëmijët dhe njëkohësisht është investuar te krejt forcat e jashtme, me që mbashkë e bën ligjin në atë zonë, tha Haradinaj. Nëse fillon rehabilitimi rrugës Ismet Jashari Kumanova, drejtori Lama jep detajet e projektit. U mbaj debati rëndësia e përfshirjes së historisë dhe kulturës së komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptiano Kosovë. Nëna raporton në polici se është sulmuar fizikisht nga djali i saj. Tu kemi përfunduar këtë edicion të lajmëve të nderuar shikues, ne ju falenderojmë që na ndoqët deri në takimet tona të radhës, mirëmbetje.